Një ditë e madhe nga burrat të mëdhenj dhe trimat të vendit tonë, të cilët më 28 nëndor 1912 e shpallën Shqipërinë të pavarur. Kuvendi Vlorës dhe shpallja e pavarësisë së Shqipërisë kanë tërhequr gjithnjë vëmendjen e studiuesve, por edhe të publikut të gjerë për rëndësinë dhe përmbajtjen historike, si mbledhja që hodhi themelet e shtetit shqiptar, të Shqipërisë së mosvarme, siç e thotë dhe vetë akti i shpalljes së pavarësisë. Kuvendi i mbajtur nga 28 nëndori deri në 7 dhjetor 1912 njihet nga botimi i procesverbaleve të 7 ditëve të tij në gazetën Për lindja e Shqipërisë, drejtuar nga Dimitër Berati dhe ribotim pas tij nga Lef Nosi në fletoret e tij dokumente historike. Të dy këta burra të shquar kanë qenë pjesëmarrës të kuvendit qysh nga dita e parë dhe një herazi dhe firmëtar të aktit të pavarësisë. Më vonë janë të shumë studiuesit që u morën me shpalljen e pavarësisë dhe aspektet e shumta të asaj ngjarje madhore. Ata që shpallën pavarësinë kombëtare, ku jepen procesverbalet e kuvendit, jetë shkrimet e pjesëmarrësve, si dhe kujtimet e shumë prej figurave të shquara të kohës. Ka pasur vazhdimisht në 20 vjeçarin e fundit vërejtje dhe mohime të pranisë të personave të veçantë në atë kuvend si firmëtar apo pjesëmarrës në pavarësinë e Shqipërisë, dhe kjo si pasojë e paragjykimeve politike. Miq të dashur, ndodhemi në shtëpinë e pasardhësve të Ismail Bey Vlorës, dhe në të majtën time ndodhet portreti i tij fisnik. Ismail Bey Vlora ishte themeluesi i pavarësisë së Shqipërisë, dhe këtu sot kemi ardhur për të njohur me figurën e tij. Kush ka qenë ai? Nga ka ardhur? Cilët janë degët e rënjët e familjes së tij? Faktikisht Ismail Gjemali vjen nga një familje me një traditë, dhe nuk duhet të them vetëm me një traditë kombëtare, sepse një njerëz që është me tradita kombëtare, me tradita. Fjala tradita është njëri me virtyte. Nuk është vetëm traditë kombëtare, sepse merret pak edhe kështu, domethënë, ose nacionalizëm i tepruar në një gjë. Por tradita është familje me tradita. Një familje me tradita është e mirë për këdo. Bën vetëm, domethënë, bën mirë. Dhe këta vërtet kanë bërë familja Vlora, që është familja ime, paraardhësit e mi, kanë dhënë shumë për Shqipërinë. Dhe nuk janë pak. Fillojnë që nga viti 1400, për të cilët kemi në dokumentacion, do më dhënë që e vërtetojmë, nuk kam njeri të thotë. Me 1400 në dokumentacionin tuaj që figuron në si quaj, para artë si juaj? Para 1400 është Gjergj Golemi. Pasa Gjergj Golemi ka Mehmet Bejn, që ka qenë komandant... E ka djalin e vetë, Mehmet Bejn. Mehmet Bejn, që është komandant i kështilës kaninës. Që në këto moment ju jeni... Jeni quajtur familja e Bejlerëve. Besoj se që nga ky moment. Po domethënë që në 1400 figurojnë të gjithë me Bej. Pastaj mbas Mehmet Bey vjen Sinan Pasha. Sinan Pasha është Sanxhak Bey i Vlorës rreth viteve 1485. Ka qenë Sanxhak Bey i Vlorës. Sanxhak Bey i Vlorës. Vjen Mahmud Pasha Sanxhak Bey i Vlorës rreth viteve 1570. Zenel Bey Sanxhak Bey i Vlorës rreth viteve 1590. Xhafer Pasha Sanxhak Bey i Vlorës në 1620, Selim Pasha Sanxhak Bey po prap në 1650, Yusuf Pasha po Sanxhak Bey në 1672, Kaplan Pasha Sanxhak Bey në 1690, do më thënë rreth tyre viteve, se nuk dihen sa vjet. Atëherë një familje vendase vlonjate, po, Sanxhak Beylerësh. Po, pa, do më thënë 500 vjeçare, 600 vjeçare. Mbas Kaplan Pashës vjen Zeynel Pasha Sanxhak Bey po prap, rreth viteve 1670, Ali Pasha po Sanxhak Bey në Vlorë rreth viteve 1760. Pastaj vjen Ismail Bey. Ismail Bey Vlora është gjyshi Ismail Qemalit. Gjyshi Ismail Qemalit ka qenë dhe ka qenë kryetar i kuvendit të Beratit në 1828, dhe është vrarë me urdhër të sultanit, sepse është gjetur dhe një dokument të cilin e ka deklaruar dhe historiani shumë i shquar, që unë kam një respekt veçantë, Drita Negro, më duket, ka, edhe i është gjetur dhe një letër në arkivat e Turqisë, që i është gjetur një letër Ismail Bey Vlorës, i cili ka bërthirje të gjithë burave të Shqipërisë, të trevave shqiptare, që në 1825 të mblidhen për të bërë vatanin, ishte atëherë shpreha. Po, të mblidhemi të bëjmë vatanin, në më të mblidhemi për vatanin, të vendosim diçka, të bëjmë diçka. Dhe që nga ky moment aty të zëmprit dhe zhvrar, i shprehur koka biles. Më thënë, unë nuk dua dhe t'i them këto gjëra, po janë bërë këto gjëra në Shqipëri. Në shoqërinë tonë, në historinë tonë ka gjëra shumë të bukura.
shumë të bukura, edhe është një krenari e madhe që ne jemi vërtet shqiptar, sepse kemi histori shumë të bukur dhe shumë me vlera. Kalon dy djem, një ndër të cilët është jati Ismail Qemalit, Mahmud Bey. Mahmud Bey Vlora. Po. Që kur ka qenë në moshën 25 vjeç, ka qenë një nga krerët e kryengritjes kundër reformave të Tanzimatit. Pastaj, ndonë Mahmudi ka lindur Ismail Qemal Bey Vlorën, i cili ka lindur në 1844 në Vlorë dhe që kishte 9 fëmijë, 6 djem edhe 3 vajza. Një ndër këta djem ishte edhe gjyshi im. Kur flitet, domethënë që flitet për figurën e Ismail Qemalit siç thash edhe më parë, duhet anashkalohen të parët, anashkalohen dhe pasardhësit. Nuk e kuptoj arsyen pse. Është në dëm, nuk është në dëmin tonë, se ne ata ne i kemi, gjakun e kemi, genin e kemi, kënaqësinë e kemi, krenarinë e kemi, të gjitha i kemi, jemi në rregull. Na vjen keq për opinionin, shoqërinë që të mos që të ketë. Edhe është një pjesë e shoqërisë që mbase do shumë ta di. Gjyshi im, domethënë djali i vogël Ismail Qemalit ishte ndër të vetmit, djem që ngeli në Shqipëri në kohën e komunizmit. Banesa ku ka lindur Ismail Qemali këtu janë shëmbur në rreth viteve 1925-26. Atëherë janë shëmbur nga pse? Kryetari i bashkisë që ishte në atë kohë Qazim Kokoshi. Nuk e di, domethënë, nuk e di. Nëntor i vitit 1912 i gjeti trojet e shqiptarëve si fush lufte. Nga veriu sulmuan trupat serbo-malazeze dhe rezistenca e ushtrisë së rregullt turke e bashkë me ta, edhe vullnetarët shqiptar nuk arritën t'ju bënin ball. Në jug, në territoret e prefekturës së Janinës, po luftoi me ushtrinë greke, ndërsa në lindje trupat bullgar. Në kurrizë të shqiptarëve të gjithë përpiqeshin të coptonin ata që kishte mbetur nga Turqia, në të tilla rrethana atdhetarët nuk qëndruan duar kryq. E të bënin se hir, por u lidhën me njëri tjetrin kudo që ishin dhe vendosën të dilnin zotat dheu të tyre. Në kujtimet e tij Ismail Qemali jep një tablo të shkurtër të veprimtarive të atdhetarëve për mbrojtjen e atdheut. Ai tregon se duke parë veprimet e turqëve të rinj, shqiptarët u ngritën në këmbë në kryengritjen e përgjithshme që triumfoi në hyrjen e tyre në Shkup. Por fillimi i luftës ballkanike i bindi shqiptarët, siç vëreni Ismail Qemali, që të marrin masa të rrepta për shpëtimin ton. Ai nuk pranoi propozimin që të vënte pjesë në qeverinë e re turke dhe u nis nga Stamboli për në Bukuresht, ku takua me shqiptarët e shquar të kolonisë dhe së bashku vendosën të kthehen në Shqipëri për të mbajtur një mbledhje të përgjithshme e të shpallnin pavarësinë. Kjo mbledhje mblodhi anëtar nga të gjitha rrethet. Berati përfaqësoi nga Ilias Bey Virjoni, Hajreddin Bet Cekrani, Xhelal Beskrapari Koprëncka, Tud Gjorgji Karbunara, Tash Dhimitër Tutulani, Sami Bey Virjoni. Këta ishin një pjesë e antarëve të firmëtarve që shpallën pavarësinë e Shqipërisë. Jemi këtu me zonjën Afërdita, e cila do na njohë me historinë e familjes së saj. Do ta fillojmë me pyetjen e parë, kujtimi i parë, ai revolucioni i familjes suaj që bëri ndryshim në familjen tuaj. Doja të më flisje më gjërësisht për gjyshin tënd. Gjyshi ka qenë firmëtar. Firmëtar. Edhe firmëtar 40 veta isha, ose se tonë janë 50, po sa rritën të tërë. Nga gjyshi do në kemë bëj. Që nga dokumentat do në që ka qenë në radhë par një intelektual dhe një njëri aftë. Që nga banka kalon bëhet minister, e këshu e me radhë. Por nuk mund të arroj që nga kë gjysh Tash Tutulani, dhe ka kjo baba Mirë Tutulani, Lini dhe Kristaki dhe Margarita Tutulani. Ishin idealist, lanë shkollat, lanë tërë mirësit, që i rethonin, dhe u odhën në luftë. A i ishte shumë i dashur, këta e mbaj mëndë, kërkon të nëmbante rreth vetës, kur kthesh nga puna se ishte avokat. Unë mendoj se të tërë brezat e ardhëshëm, originën e patriotismit e kanë pasur ke gjyshi. Sepse që kur ishim të vegjil, mëson të mua të thores të thoshja peto për ndere për flamur. Nga pjesë e arkivës tënde, duat nga të regosh qëfar disponon? Letra, dokumenta, foto, a mund nga sjellë është të shofim dhe gjithë të shikuesit?
kur në Berat hyri ushtria italiane. Flamuri valvitej akoma sepse ishte në mos gaboj një javë djali trashëgimtarit me zogut. Pra e kishin vënë flamurit në shtëpi. Dhe mbaj mend që gjyshja hapi dritaren dhe e hoqi flamurin. Dhe unë dhe i vllai i vogël fillon të qanim. Në atë kohë Margarita ishte shumë e re, motra ime, dhe na tha, mos qani. Flamuri jon do të vitet prap në Shqipëri. Pra ky është kujtimi i parë që më ka lënë mbresa. Si profesion, që ishte avokat, sa i kishte shumë e rakti shkollon dhe nipat. Dhe këtë porosi e mbajti i matë, kur ishte ministër në qeverinë e Zogut, që ju dha bursa, u interesuat, jepte bursa, ju vetëm nipërvet, po dhe arsimtarët e parë në Berat që dolën, dolën me insistimin e tij për t'ju dhënë bursa. Kur vdiq babai, ai shkoi në Athinë dhe porositi dy varre madhështore. Me mermerin grek. Të babai që ishte më, ashtu dhe varrin e tij. Dhe në pllakën e tij ai ka shkruar dhe i ndjeri. I ka shërbyer Adheut. I ka shërbyer Adheut pa ndonjë interes. Si delegat në kongresin e për në Vlorë për nënshkrimin e flamurit, me atë e në delegat ka qenë dhe në kongresin e Lushnjës, ka qenë dhe në kongresin e Durrësit. Kjo burr kokvari u shkrua para se të dishte ai, e la me gjallje dhe kur i vun në Berat, po të pyesin një nga Berati, valet dhe tullarën e kanë qenë madhështor. Se ai e bëri për djalin, e për vetë tia. Të rrethuar me hekura, me vendekurora, u shkatëruar, unë i mora, pjesërisht i ka marrë këtu, do më përme e kam koko këtu se me dhëmi mora, ato me vinqa i prurë ato në Tiranë. Unë e ndi që qyteti i Beratit e ka quajtur të parin ose nga të parët ortodoks që shkuar në nëshkron flamurin. Po këtë vindit dhe i kene në nëshkrimi flamurit, i pavarësis, duhet kishe për një aktivitet patriotik në Berat. Sa ta u zgjodhën në njërë demokratikë? Në mblothën paria e Beratit, që paria lakmon se cila për vete, dhe zgjodhën bashkë me babudut karbonarën, dhe në mos gabohem Ilias Vrionin, qyshin tim. Unë nuk e disa është e vërtet, po mua më kanë thënë që ka qenë nën kryetari delegacionit. Po figura e babudut karbonarën, që ishte një figurë shumë e madhe. E ti vish për bri, gjyshim, do të thotë se që një patriot dhe i vlerësuar. Pasaj dhe lufta e ti për e më vonshme për kishën e pavarru nga Greqia, autokefale. Ishte me hajtë pasion për nga isa sa. A i ka që donë të Beratin, sa i këqelën porosi në nëstime, që kur të bësh një kish e shën Spiridonit në Goricë, të dy polieljet e mdhaja të ishin të blerë prej ti. Pra njëri ka qëvetar të thotë beto për ndere, për flamur. Po. Është një figurë... Shumë atë vetarë. Pikërisht. Mizotron të atë dheu.